Takimin e parë me mësit. Kush po vjen? Hajde. Hajt, djalë, hajt. Qëshe. Të fola nga Trakla. Faleminderit, fola dhe. Ti, si sa vite ishe se po harrojnë? Që 27 vjetë. 27 vjet. Takimin e parë na tregon? Takimin e parë me mësit. Me mësit, okej. Edhe mirë. Qysh u konë muhabeti me mësit? A kanë orë të kanë thonë ty, a ti i ki qu mësit e ata? Ja, unë i kum qu mësit të ata se e kum pa në Kallzon në shqep, dasëm. kallzon shqep. Në një dasëm e kum Në një pa edhe, dasëm. po, edhe më ka pëlqy, kum tho, që to më manë, A është ma mirë me mësit a pa mësit? Ta shkoa, edhe në diferenca 27 vjet. Që të një herë u konë me mësit ma mirë, se e dishe që mersh. Tash është pak ma problem se kur merr, nuk din çka merr edhe. S'di unë aty. Kështu që e festoni këto, jeni çift Po, romantik, a? Po. Tragla krejt romantik ma shqiptarët, a një thënë një s'folin për dashuri, që një çokoladë për ty, një për bashortën, inshallah na dalin krejt çokoladat, edhe një për ja, se ti, ti. Që një 15 në 15 pikasron. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Hajde, vazhdojmë. Përshëndetje. Përshëndetje. Ti, si sa vjet ke? I Unë jam dënuar? I dënuar. 27 vjet. Të 27 vjet. 27 vjet për natën nëntës. Qa jeni tek marrë e këtë numër 27? Këtë ka thjesht fati. Mirë. Qa ma marrë dorën se xhelozon gruaja. Ja, ma jo, ma. Ma marrë dorën. Ja, tash jemi plak, nuk ka më xhelozi. Ka kalu koha.